Rezultati është shumë i ngushtë në mes dy garuesve për president të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Stevo Pendarovski i ik për 4600 vota Gordana Siljanovskës. Pendarovski ka 42 presje 85% kundrejt 42 presje 24% sa ka fituar garuesja e VMRO-s. Ndërkohë Blerim Reka ka gati 80.000 vota, përkatësisht 10 presje 57% të votave. Një numër jo i vogël është i votave të pavlefshme, 4 presje 34% që flet për dëshpërimin e qytetarëve me politikë bërësit. Secila nga dy kampet maqedonase, VMRO, DPMNE dhe Lidhja Socialdemokrate, e kanë quajtur fitore të tyre, madje VMRO-ja opozitare përmes euforisë e cilësoi si një ngadhnim të madh ndaj Zoran Zaevit. Teksa drejtuesi opozitar Hristijan Mickovski gjatë një paraqitje e natën vonë tha se Maqedonia tash ka një realitet të ri, korri fitore të drejtë me krenari, dinjitet dhe nderë. Pobedishme. Fituam, fituam, ju drejtua e antarësisë së partisë nga selia e asaj që njihet si Pallati i Bardhë në qendrë të Shkupit. Politikat antishtetërore dhe kriminaliteti u mundën, tha Mickovski. VMRO-ja, megjithatë, nuk i konsideron votat e shqiptarëve që votuan zotin Pendarovski. Ndërkohë, vetë Siljanovska është shprehur me tone vargdisëse ndaj elektoratit të Blerim Rekës, duke shpresuar se në balotazh do të ketë mbështetjen e tij. Nga ana tjetër, edhe Lidhja Socialdemokrate me tone më të matura e quajti fitore të raundit të parë të kandidatit të saj Stevo Pendarovski. Kryeministri Zaevu bëri thirrje të gjitha komuniteteve etnike që në balotazhin e 5 majit të votojnë për konceptin për Maqedoninë e Veriut drejt BE-s dhe NATO-s e jo për kthim prapa. Očekuvam i građanite koji danas ka glasa za gospodina Blerim Rek. Pres që qytetarët të cilët e votuan Blerim Rekën më 5 maj të veprojnë me përgjegjësi dhe të kontribuojnë për rrugën që çon përpara, tha zoti Zaev. Kandidati Stevo Pendarovski thotë se balotazhi do të jetë më i lehtë sepse dallimi mes tij dhe Siljanovskës është tepër i madh. Blerim Reka, i mbështetur nga partitë shqiptare të opozitës, Alianca dhe Besa, përsëriti se nuk do të orienton të votuesit se për këtë të japin votën e tyre në balotazh. A i tha se do të avlerësoj çështjen e kyçjes në politik pasi të shohë nëse ka marrë më tepër vota se i gjithë Bashkimi Demokratik për Integrim sa që ka pasur në zgjedhjet e fundit lokale. Mendohet se ata që votuan zotin Reka vështirë se do të përkrahnin zonjën Gordana Siljanovska të VMRO-s në balotazh për shkak të retorikës nacionaliste kundrejt shqiptarëve të partisë së saj. Në balotazh duhet të dalin 40% e votuesve të regjistruar në mënyrë që procesi të llogaritet i vlefshëm. Në zgjedhjet e së dielës u vërejt një dalje e ulët, sidomos në komunat e banuara me shumicë shqiptare, megjithse zgjedhjet prezidenciale në këtë vend nuk tërheqin shumë votues dhe sekondimi i kohët e fundit ka pasur mjaft debate nëse presidenti do të duhej të vazhdojë të zgjidhet me vota popullore apo në parlament me 2/3 e votave. Por për këtë të fundit duhen ndryshime kushtetuese. Edhe ato parti politike në vendin e vogël ballkanik të cilat e dinë se nuk i fitojnë dot presidencialet e përdorin këtë për të matur forcat midis tyre. Për zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.